E patë dhe update-in e ri në Instagram? Tani do e keni më të thjesht të hyni në bisedë me crushin. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Mes reagimeve negative për ndërhyrjen e përmbajtjes algoritmike dhe të rekomanduar në burimin e Instagramit, platforma sot prezantoj një sër veçorisht të reja të krijuara për të bërë më të lehtë për përdoruesit që të bisedojnë me miqtë e tyre të botës reale. Kompania Tani po nxjerr disa ndryshime të rëndësishme, duke përfshirë më së shumti një shtesë të quajtur Notes, një veçori që Meta kishte konsideruar të kthehej në një konkurrent në Twitter, sipas një raporti të fundit. Me Notes, përdoruesit mund të përditësojnë miqtë e tyre duke përdorur vetëm tekst dhe emoji, duke shtuar një format të ndryshëm për përditësimet sociale për te imazheve dhe videove për të cilat Instagram është më i njohur. Nga të gjitha veçoritë e reja, Notes në Instagram janë ndoshta më interesante pasi shtojnë një mënyrë për të komunikuar publikisht me të tjerët, duke përdorur vetëm tekst. Në Instagram, përdoruesit mund të lënë shënime duke shkuar në krye të mesazheve private. Shënimi do të shfaqet në krye të mesazheve për 24 orë dhe përgjigjet do të vinë si dëm. Instagram tha se gjatë testimit zbuloi se njerëzit vlerësonin të kishin një mënyrë për të filluar bisedat në një mënyrë të lehtë. Ndërkohë, New York Times raportoi javën e kaluar se si Meta po konsideron të takthente Instagram Notes, i cili ka qenë në testim për shumë muaj, në një rival më të plot të Twitter për të përfituar nga kaosin në Twitter pas blerjes së Elon Musk,